e fare. Më që Se mërëm gora... kishim edhe atë deklarimin e partë zotit A, të zotit Avdullah Hoti, cili tha unë për e marë gjithë përgjëtsin për këtë që ka ndodhë. E marë përgjëtsin si barës, por nuk i ta kënë në gjithë përgjëtsia ti, më ndoj që e ja, si madhë është në, në leadershipin e LDK-s krytari dhe krysia e LDK-s, ata cilë kam vendosur edhe për prishën e koalicionit me levizin vetë vendosje në kodë pandemis, edhe për të kryua një qeverit e re me AK-n dhe nismën, dhe rezultatin cilin e ka në zjedhe. Kështë Që, e, do të ishte mirë që e, reforma dhe thotë aja që farë du të ndodhë me LDK dhe kënë të ishte rënsore, jo di qka vetëm si përfatsore, sa so për të shuar këtë kërkesen elektoratit dhe atyre votuzve që i kam betë dhe përkrazve për të për pasur në dryshime kozmetike, por që gara duhet të jetë reflektim me atë që farë është kërkesa e votuzve. Dhe thotë, e pangë të levizave të vendosit që mbi 60% e grave kam votuar për levizin vetë shumica e votuzve të ri janë me levizin vetë kështu që le dhe kë leja nëse dëshiron të ketë një rikëthim, i cili nuk do tjetë i letë, nuk do tjetë një rrugë e shkurt, por du tjetë i shka, nëse du tjetë e qëndrushme, tjetë një investim shumë më, më, më afat gjatë. Zgjedet lokal janë shumë shpejt, dhe thot, të torë, shtatorë se kur do të shpallën, dhe LDK du tjetë e gashme, rezultatin komuna është, jashtë dakonisht i keshë, dhe LDK-ja nuk prinë në asë një komunë, por një mirë është që ka shtrirë, dhe të përdalim për akës që ka disa komunat dy që që prin, por është e centralizuar, të është e kufizuar në një regjën aktuar, kurse dhe dhe këtë prap ka një mundësi që të marrë një rezultat më të mirë në zgjede të lokale. E kemi edhe deklaratën që e ka postuar në Facebook Zoti Lutfi Aziri, po e ledzaj pra dërheqja kryetarit të LDK-s dhe kryesis hap rrugë që të ftohet ku vendi LDK-s dhe zidhet kryetari e kryesia re në nivel vendi. Si as njerë me parë në historinë e LDK-s nuk ka ndodhur që kryetari në kryetari, sekretari dhe kryesia të japin në për përshka të rezultatit zedhor. Kjo është arritur sot pas aktit të, të tërheqjes së Isa Mustafës nga pozita e kryetari dhe nga tash ës politikë dhe zxedhe të jarë zakonshme të lëdëkës. Pa ashtu edhe ne në Gjilan nga sot do të veproj njëjtë. Debati i brendshëm do të përcilët me largimin e dopsive tona që shkaktuan pak të qytetarët dhe votuosit. Ne duhet të meri, merimi me mërgatën ton, familjen ton politike, pak tona të brendshme, pa undikuar nga ta që dëshirojnë rrugovizmin ta dërgojnë në histori. LDK duhet të vazhdoj të i bashkoj të gjitha pjesët e saj, brenda e jashtë për i e madhë, të kontribuaj në stabilitet bështetin vendi e vendit dhe mirësenjen e Republikës. E uroj vetë dhe vjosa Osmanit për, për suksesin në këto zedhje është ajo që farë ka thënë zoti Lutfi Aziri në nënkryetari i LDK-së. Dhe dhe të më falë, po. zonjë vetëm për një ndërhyrje, që që shikojën pasaj ju e njëfë më mirë LDK-në, po si në fjalën e sin Zotit Mustafa, si në deklaratën e Zotit Aziri, unë vërre një loj, e, si të thuash, marje, për...